i strefi. Nora, këngëtare mrekullueshme, shoqe mrekullueshme ka qenë. Hom kujtohet shumë mirë. Ylberi, edhe Ylberi, Ylber Aslanaj. Ylberi dikun ka viti 2025-6, u martu me Bleona Qerretin. He, ka qenë shok me zemër të madhe Ylberi. Sena Vlasaleo. Sinanin, kemi kalu ko shumë bashkë. Shok të zemrës, kom. Edhe pse që 6 muaj nuk jem taku me Sinanin, i bënd të falja nëse shet. E kemi pas punu një skeq kështut, martesa imaginuar është në vitin 2014-15. Edhe, a patëm bo si poen kështu kinëse në të ardhmen, në përdarsma do të ftonë këngëtarët muzikës klasike kështu. Kujtimi bukur ka qenë për mu. Mirë më brema gjithve, mirë se vini ardhë në basë më tonë. Gëzuar. Gëzuar. Që e me burri? Baba, së do është djesë duko, do të mirë baba. Që i bëth mirë. Gëzuar mirë se kini ardhë. Gëzuar u se? Hajde, bab. Shure. Hajde me besu, që që martove. Shë që që martova? He, mardjallë. Të këmë thonë, Milot? Deri sa të vje vakti që burri mu konë komandant në shpe, une nuk martona. Jo, si për para, kujni martu ju, gruja që konë komandant. Jo, jo, burri burr, gruja gru. E komë në ato muave të këmija me tërta shpe së vasit? Pa të qef një bashku, bashkë të ndarësën. Po, pak vetë një ranët e shpirtit i kina tjeft. Këtë në regull besë, po diqysh pa muzikë, dorësën pa muzikë, ku muzika? A, që s'ka faj nuk, ka faj nuk, se nuk e di kja Shakila Hekna për muzikë gjallë. Muzika vi qësuar. Ko kësha kum Hekmi lëtë për muzikë gjallë? Nora pa të qefë mi thirë inë vamullën. Po besem që ata dhe u matohë. Po, nëse ta shenë atë dashëru, e thira unë inë vamullën, thash qështë qështë, thash kom ras martese. Që mërë baba o konë gjallë, folë baba, e konë gjallë atje. Në të rëdhë një pëmune. Thash për i dorësën, tha për më vje keqëve dhe tha jam e zone. Tha ko mu martu, thot, nejmë Abazi me Britney Spearsin. Herë katë është marë, u s'ta ka tu martu o nejmë. Shka bojmë, baba, bab, Rauf Dhomin. Po, po, e firëm. E, dhe Rauf Dhomin mora në telefon, s'pe di pa folë, baba, ka njësë mu plak. Rauf, qështu, qështu, për i dorësën. Kur për thot Rauf, vila për më vje keqë, tha jemi të goditën, tha me i dorësën qeter, tha, kina më knu, se ku martu këtë bashkë sot, Ricky Martini me Elton Johnin. Boj marë për muzik, baba dhe bilojmë kretë kush, ja e më shprejt ashtë. Shka boj marë, ka shku menja dhe tre të nërtë. Shkullap telefonin në Itali. Bona sera, bona sera. Unë italisht Pavarotti. Jo, vaj për më këthe italisht, ej, po, po. Thësh, Pavarotti, shka boni, tha, që best, a thirë për boj gore më mua? Italisht. Jo, më rëbuqë. Ta kesha, për ti një italisht, për dhe në vësha? E, dhe për thëm, që e kumë vendosë më martu dhe kumë vendosë me të thirë ty. Për me thëmu, Pavarotit italisht. Për më thëtë, po, s'ka problem, 100.000 euro i lypi, nuk është problem, po thëtë duna marrë dhe ti treti. Të fa gjuhë? Italisht, italisht, dhe të bële fëllke. Ve ti treti, thash Heli Kovës, thash me konë Pavarot, tha unë vi, tha me dy djemë të me vegimin e visare. Italisht, e kuptohet, që shtu i kishem ne, si djemë të izbet 5, por i qinaj. Edhe, thash për 70.000 bumë rumë, italisht, tha jo, tha vishë 200.000, të bona nervoz, thash, hajt për natër i mirë, bëf, italisht, nervoz, edhe ma boni poa, tha hup, tha, fuck you, ma boni, italisht. Me, tha pilore. Por nuk ka kujtu Ilber. Okteti, thirë Ilber, Ilber, për martona, për heu, që ditë dhajnë. Thash më ardhë më këmë ndashtë, e në të zonën për sonde, thash që më se më interesën mu këti më ardhë më më këmë, po më ardhë vesh me ta 5.000 euro, për shdo moment për i të në marrë. O këtë ti plus, Nora, ha? Ka për qyë dhe kësej, manë, si është unë e ti më ndashtë, po, ma, ke, aske, ta bje fjallja, po. U për në unë, se më të runë, po. Ja, ja, vinë, ja, ku të fatë Ylberi, vjenë, vjenë. Sëra punët e muzika gjallë. 30 euro, tha, divi, ndarëse më të mund, thash, ja, dani, që dhe ke për 20? Jo, korona me njës rating, grumo, 20 euro, thash, jo, vla, du muzikë klasike. Ja, vla, thalia, ma më kalut, falë mërë babë,
Sinoni dhe ke papara, di që e mërko Sinoni, folë më Sinoni, am kilut papara. Po, unë të kom thonë në i trend, mëse o martë se martesa është shpëllomja fare. Ama që shta kërë pitë kjo martinë. Hajde, dhe shqyqyri për kurja kinismo, hajde për bërë se ke kanë një Ju bëf mirë vazhdoni, jo se po shkojmë bëjmë atë. Gruja gru, burri burr.